Këtë diel është mbytur java ditëve të trashëgimisë kulturore. Në kuadër të kësaj dite, Muzeu Marubi në Shkodër ka përmbytur aktivitetet me dy guida të dinastisë Marubi. Përmbyllim sot javën e ditëve kombëtare të trashëgimisë me dy guida që Muzeu Marubi mas një sër aktivitetesh e workshopesh që ndërmori gjatë javës, konsiston në një guidë mbi koleksionin permanent të dinastisë Marubi, cilën unë sapo e mbylla me një grup italian, e në orën 6 gjithmonë në ambientet e muzeut, por në hapsinën e ekspozitave permanente, temporane, kuratori ekspozitës fotograf të Joglinjes, Gjergj Spathari, do të ofrojnë gjithashtu një guid mi kërkimin edhe mi komplet procesin e ndërtimit të ekspozitës edhe të diskurve historike që e karakterizojnë. Muzeu Marubi zhvilloi një sër aktivitetesh gjatë këtyre ditëve, duke përfshirë dhe fëmijët e shkollave të Shkodrës. Dita kombëtare e trashëgimisë kulturore festohet çdo vit me 29 shtator.